Pasi i ka thrit, vjen sot, e tërhequr. Po, e tërhequr. Po. Është e tërhequr, e ka nda mendjen. E ka nda mendjen që do me kqyr familjen e Do me pa, dhe këtë gjënë ajo e bën për familjarët e saj, dhe për veten radhë dytë. Veten e ka në radhë dytë, ta dish. Nëse deri më dje e kishte veten radhë të parë, unë do bëj çfarë më ndie zemra, sot, ajo vjen me kujdes të madh. Kupton? Karshi teje, ma ka thënë dhe mua. Unë ja kam thënë troç, i kam thënë në rast se dikush në këtë shtëpi, jo vetëm të shtëpi, po dhe jashtë, do më kishte lënduar, këtu në këtë shtëpi, do ishte armiku im kryesor. Kupton çfarë dua të them? Dhe ajo më ka thënë, Danja, jo, unë nuk kam në plan që ta sulmoj. Jam e mërzitur, jam e mllefosur me të. Po mllef dhe mllef dhe ka, unë po thom. Po, po, mllef ka. Ndjesi dhe gjëra, këtë nuk e them dot, se diçka që i takon asaj ta thotë. Në rregull, në rregull, në rregull, në rregull. Kështu që ajo vjen sot e tërhequr, siç thua ti, por kam pa që jam përfshi shumë, më shumë se ç'duhet dhe po le çdo gjë, jam tërheq. Dhe ajo është tërheq. Po. Dhe fjalitë e tua, të tipit ku met dashnia, janë fjali manipuluese. Pse manipuluese? Po. Janë manipuluese, sepse ti po i thua saj, ti më ke dashur deri dje, ti vjen sot, duket sikur vjen me sulm, ku e ke dashurinë këtu ti? Jo, si ardhë, po, si ardhë, unë nuk e kum kap, valla, dorën qëtu, mi dzema, jo, jo, i kum thonë qëtu, valla, si ardhë.